Këtë verë në portin e Durrësit është vënë re dhe mbërritja një numri gjithnjë më të madh jahtesh turistike. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, sipas burimeve zyrtare nga autoriteti portuali i Durrësit, 7 jahte kanë ndaluar në Durrës. Kjo dëshmon se numri i tyre gjatë këtij sezoni veror pritet të jetë shumë i madh sa i vitit të kaluar. Jahtet vijnë nga vende të ndryshme dhe përgjithsisht janë mjete detare familjare, të cilat lundrojnë në pellgun e detit me zle, në kërkim të aventurave për të vizituar vende që të huajt nuk i kanë parë më parë. Ankorimi i tyre në portin e Durrësit është ndihmuar si nga infrastruktura e mirë, ashtu edhe nga niveli i lartë i sigurisë që siguron si porti ashtu dhe gjithë qyteti i Durrësit. Përgjithsisht ata qëndrojnë disa ditë dhe vizitorët i drejtohen qytetit të Durrësit, prej nga ku zgjedhin më pas për të shkuar drejt qendrave historike. Ky lloj turizmi ndon se i ndryshëm nga i kroçerave është edhe treguese bregdeti shqiptar, është duke u bërë gjithnjë më i njohur. Por ashtu si turistët që vinë me kroçera edhe familjet apo grupet e vegjël të vizitorëve që vinë me jahte, nuk ndalojnë në Durrës për të bërë plazh, ata ndalojnë për të parë pikërisht gjërat që atyre u mungojnë në jahtë, që janë vlerat e rralla historike dhe kulturore të një vendi të lashtë, si Durrësi dhe Shqipëria. Ardha gjithnjë më shumë jahteve të tilla dëshmon se turizmi është shumë më shumë se sa vetëm det dhe rër.